Thertoria e Korçës nuk pranon asnjë kafshë për therje pa u matrikulluar më parë. Matrikullimi duhet të kryhet nga vetë fermeri, i cili më parë duhet t'i blerë matrikujt. Veterineria pranë Bashkisë së Korçës, Eriketa Rustemi, shpjegon se matrikullimi është tepër i rëndësishëm për të ditur origjinën e kafshës dhe nëse është apo jo e shëndetshme. Tani matrikullimi i kafshës është shumë i rëndësishme për të parë vend origjinën e kafshës, për të parë pastërtinë e kafshës nga sëmundje të ndryshme, sepse çdo kafshë që është matrikulluar duhet edhe të jetë pajisur me certifikat shëndetësore. Kjo certifikat më siguron mua që kjo kafsh është e pasur nga sëmundjet, që kjo kafsh është vaksinuar. Fabrika e therjes është një fabrikë që i mbush standardet, është me standarde europiane dhe përderisa kjo është në kushtet sipas standardeve europiane, atëherë edhe neve na bën që edhe kafshën që do fusim këtu për therje të jetë me matrikull dhe librese shoqëruese shëndetësore që na tregon vend origjinën dhe pastërtinë nga sëmundje të ndryshme. Kjo do bëhet që në tregun e kafshëve të gjalla me një veteriner, se akoma nuk është bërë dhe një treg i mirëfillt, edhe kjo do bëhet që atje të jetë një veteriner që të kontrollojë që në tregun e kafshëve të gjalla të jenë me matrikull dhe të pajisen me certifikata. Ky problem është të pranuar edhe nga drejtoria e bujqësisë, e cila ka kërkuar nga ana e saj që fermerët të ndërgjegjësohen dhe të matrikullojnë kafshët, pasi në të kundërt do të ndalohet vaksinimi dhe më pas therja e tyre. Në bazë të urdhit të ministrit ne kemi matrikullimin e zbërë me tenderuar dhe këto kanë kaluar nga drejtoria e bujqësisë, kanë kaluar tek stacioni veterinar. Po unë gjej rastin të ubëthire fermerëve, sepse kafshët gjithmonë duhet të jenë të matrikulluara. Edhe kafshët për therje, të cilat, edhe kjo duhet të bëjë një thirrje që fermerëve që po bëjnë një gabim shumë të madh, që i therin me një muaj, me dy muaj pas lindjes, sepse kjo është një krim ekonomik, po me gjithë ata duhet të matrikullojnë. Dhe për therje, matrikut janë të siguruar dhe ato janë për të vendë një vesh. Fermerët duhet në zirin konkluzion që pa matrikullim nuk ka, edhe vaksinimi do ndalohet, edhe therja e kafshëve.